Do të tundet vendi. Astrologu Jorgo Pulla paralajmëron ngjarje tronditëse në Korrik. Si do të jenë shenjat e zodiaku gjatë muajit Korrik, cilat janë më të përkëdhelurat apo në cilat data do të tregohemi të kujdesshëm? Astrologu Jorgo Pulla tha se duke filluar nga muaji Korrik deri në tetor, do të ndodhin ngjarje të forta sa I krahasoj ato edhe me tërmete. Korriku është pak kompleks. Kemi hënën e re në datën 10 Korrik dhe ndikohen shumë në financa. Korrik tetor mbajeni mend, sidomos ky Korrik 15 tutje do të tundet vendi. Do të dëgjojmë shumë gjëra deri në tetor, ka thënë astrologu Jorgo Pulla. Jorgo Pulla theksoi se me rëndësi për disa shenja është rimarrja një pasurie, pasi ja kishin marrë në mënyrë të padrejtë. Sipas tij, shenja që do të përfitojnë janë gaforia, akrepi, bricjapi dhe peshqit të fillimit të 10 ditëshit të dytë. Ndër të tjera, Jorgo theksoi se shenja më e përkëdhelur gjatë muajit korrik është gaforia, nga ku më së shumti do të përfitojnë artistët. Jorgo pohoi se nëse publikojnë një këngë pas datës 10 korrik do të shohin sukses. Datat ku duhet patur kujdes janë 1, 17, 22, 24 dhe 25 korrik.